Zonja e zotrin, ky është Ditari, orës 19 këtu në A2 CNN, kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Komisioni Venecias miraton pa ndryshime thelbësore opinionin final për çështjen Meta. Presidenti bëri shkelje, por jo serioze për shkarkim, thot në një intervistë ekskluzive për A2 CNN Gianni Bucicchio, që apelon dialog për zgjidhjen e çështjes. Gjykata pushon hetimin e nisur ndaj 28 personave që protestuan në tubimin e opozitës më 26 maj. Pushimi i çështjes u kërkua nga vetë prokuroria për mungesë provash. Shtyhet procesi për renditjen e 3 kandidatëve për kryeprokuror nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Ankimimi i kandidatit skualifikuar Lulzima Lushaj pengesë ligjore për veprim. Mirëmbrëma, unë jam Arlin Disa, ndër të tjera në Ditarin e mbrëmjes këtu në A2 CNN do të ndiqni. Kryesia e Lidhjes Demokratike të Kosovës frenon koalicionin qeverisës me lëvizjen vetëvendosje deri në certifikimin e rezultatit të zgjedhjeve. Vendimi erdhi pas takimit të parë mes kryetarëve Isa Mustafa dhe Albin Kurti, të cilët ranë dakord për bashkëqeverisje. Odise Roshi pritet të jetë ndryshimi vetëm në formacionin e Shqipërisë, e cila luan sot përballë Turqisë në orën 20:45. Kryeministri i Etiopisë Abiy Ahmed merr çmimin Nobel të paqes për vitin 2019. Ai vlerësohet për kontributin e tij në marrëveshjen mes Etiopisë dhe Eritresë, që i dha fund konfliktit ushtarak 20 vjeçar mes të dy vendeve. Komisioni i Venecias miraton opinionin në lidhje me çështjen e shkarkimit të presidentit Meta, pa shumë ndryshime nga drafti që ju vu palëve në dispozicion në fund shtatorit. Për ekspertët e Komisionit për Demokraci përmes ligjit, veprimet e kreut të shtetit me anullimin e 30 qershorit mund të konsiderohen në tejkalim të kompetencave të tij kushtetuese, por sërish nuk gjykohet që kjo do të përbënte një shkelje të rëndë që do të përbënte motiv për shkarkimin e tij. Çfarë vjet re është një zbutje e gjuhës në krahasim me raportin paraprak. Aty ku fillimisht thuhej ka tejkaluar kompetencat, tani bie në sy shprehje si mund të ketë tejkaluar kompetencat. Raporti thekson se presidenti nuk mund të anullojë zgjedhjet pa konsensus politik. Opinioni final i njeh parlamentit të drejtën për të gjykuar nëse shkeljet janë serioze apo jo, por Venecia fton legjislativin në Shqipëri që të mos harrojë parimin e kontrollit dhe balancës pushteteve. Në fund, thot Venecia, verdikti finali takon gjykatës kushtetuese për të vendosur nëse shkeljet e presidentit janë aq serioze sa për ta shkarkuar atë. Kryetari i Komisionit Venecias Gianni Bucicchio në një intervistë për A2 CNN tha se raporti vërem shkelje nga ana e presidentit Meta, por jo të atij niveli sa për ta shkarkuar atë. E dërguara jo në Venecia Elona Gjylmi e pyeti atë edhe në lidhje me komentet e Metës, sipas të cilit delegacioni ishte i papërgatitur mbi situatën në Tiranë. Bucicchio ju përgjigj presidentit, por kishte edhe një propozim për politikën shqiptare. Pak minuta pasi Komisioni Venecias i kishte vënë vulën finale opinionit mbi veprimet e presidentit Meta, Gianni Bucicchio, që drejton institucionin e juristëve ndërkombëtar, përdori fjalën violation, shkelje, kur në mikrofonin e A2 CNN ju referua anullimit të zgjedhjeve nga ana e kreut të shtetit. The opinion says that there was a violation, but it was not, in the opinion of the Commission, so serious in order to impeach the president. Opinioni thot se është një shkelje, por nuk ishte sipas komisionit aq serioze sa të përbënte arsye për shkarkim të presidentit. Tani është çështje politike, por unë shpresoj se shqiptarët do të jenë të zgjuar, që të gjithë nga presidenti te qeveria te parlamenti deri te opozita ajo brenda dhe jashtë parlamentit, të gjithë në Shqipëri duhet të marrin përgjegjësitë e veta në interes të vendit dhe popullit. In the interest of the country and the people. A2 CNN e pyeti presidentin e Komisionit të Venecias në lidhje me pretendimet e presidentit Meta se ekspertët jurist kishin ardhur në Tiranë me qëndrime a priori dhe se nuk e njihnin situatën. As usual, we took all the necessary measures. Si zakonisht ne morëm të gjitha masat paraprake, vizituam Shqipërinë dhe delegacioni krijoi një ide të plotë të situatës. Sigurisht ne nuk dim gjithçka, por elementët kryesor janë marrë në konsiderat. Rezultati i opinionit dhe bindja antarëve që artuan atë ishte i bazuar në mënyrë solide, sidomos në dispozita ligjore. Se përket pyetjeve dhe vërejtjeve të presidentit, Bucicchio i tha dy CNN se ato ishin marrë në konsiderat, por ka një sugjerim për politikën në Tiranë si ta zgjidhë çështjen.
The opinion has been adopted, as we've seen. Tashme opinioni u miratua. Unë bëra thirrje në fund të takimit që të gjitha forcat politike në Shqipëri të nisin një dialog të vërtet, sepse ju keni nevojë për stabilitet, keni nevojë të bëheni bashkë për të mirën e shqiptarëve. Politika është politik, por rëndësishme është vullneti i shqiptarëve për të integruar në Bashkimin Evropian. Ju keni konsumuar kaq shumë kohë me konflikte politike. Presidenti i Komisionit të Venecias thotë se njeh prej shumë vite Shqipërinë, aq sa ka arritur të evidentojë dhe problemet e saj. Much has been done, but much remains to be done. And the problem is Shumë është bërë, por shumë mbetet për t'u bërë. Problemi fatkeqësisht është mentaliteti, që nuk është shumë i ndryshëm nga mentaliteti në vendet e tjera të rajonit apo edhe në vendin tim. Interesi qytetarëve duhet të mbizotrojë. Keni kaluar shumë kriza që kanë ngadalësuar zhvillimin tuaj demokratik dhe ekonomik. Është koha që të gjithë të marrin përgjegjësitë. everybody must take responsibilities. Gjatë ditës së sotme, gazetarja Elona Gjylmi raportoi për Radio CNN mbi zhvillimet në Venecia. Kolegja do të ketë një tjetër komunikim me ne tani në këtë çast në Ditari në orës 19. Elona, mirëmbrëma, të përshëndes. Ti ke ndjekur sot nga afër seancën kur u bë i ditur vendimi final i Venecias dhe ke biseduar më herët edhe me kreun e komisionit Gianni Buchicchio. Si pritet ndikojë ky raport në Tiranë në punën e komisionit hetimor që është ngritur për shkarkimin e Ilir Metës nga posti i presidentit? Arlin, të dy palët si gjithnjë e kanë lexuar ndryshe, pavarësisht se drafti final, pra varianti final i opinionit të Venecias do të publikohet në faqe ditën e hënë. Ne disponuam amendamentet që ju bën këtij drafti dhe pavarësisht se në 95% mbetet i pandryshuar, janë disa pika kyçe të cilat preken dhe që sipas opozitës, sipas majorancës edhe sipas presidencës janë lexuar në mënyra të ndryshme. Konkretisht është hequr nga drafti, pra nga opinioni i Venecias, fjala presidenti ka ti kaluar kompetencat kushtetuese dhe i lihet në dorë kuvendit dhe gjykatës kushtetuese ta përcaktojnë nëse këto kompetenca janë të mjaftueshme sa mund të vazhdojnë me shkarkimin e tij. Gjithashtu i është lënë në gojë parlamentit shkelja e mundshme e kushtetutës, pra është përdorur disa herë në këto amendamente fjala mund dhe siç e thash, gjithçka i lihet tashmë, topi i lihet në dorë politikës shqiptare, konkretisht institucionit të parlamentit dhe më pas institucionit të gjykatës kushtetuese. Janë disa ndryshime që sipas presidencës kanë ndryshuar në thelb opinionin e Venecias, ndërsa sipas majorancës janë lexuar sikur u konfirmua vullneti dhe i gjithë argumenti i saj për të shkarkuar kreun e shtetit. Megjithatë, Elona, duket se palët mbeten të ndara edhe pasi kanë në dorë dokumentin final të komisionit. Si e kanë lexuar përfaqësuesit e majorancës dhe të presidencës verdiktin e Venecias gjatë ditës së sotme? Siç thash Arlind, ka pasur disa qëndrime, dy qëndrime siç ndodh gjithmonë me dokumentat zyrtare, pavarësisht se palët ishin në të njëjtën tryezë dhe ju adresuan të njëjtat persona, është lexuar dhe interpretuar ndryshe. Unë intervistova përfaqësues të presidencës, konkretisht shefin e kabinetit të presidentit Meta, i cili bëri dhe mbrojtjen në institucionin e Komisionit Venecias, gjithashtu dhe zotin Taulant Balla, që ishte nismëtar për shkarkimin e kreut të shtetit dhe nismëtar për ngritjen e komisionit hetimor parlamentar për shkarkimin e tij. Pra, të dy ndanë të qëndrime të kundërta, të cilat ju ftoj të ndiqni në kronikën në vijim. Presidenca dhe majoranca forcuan argumentet në mbrojtje të qëndrimeve të tyre pas së mbledhjes së Komisionit të Venecias. Në mikrofonin e A2 CNN, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulant Balla tha se juristët e Venecias konfirmuan shkeljen e kushtetutës nga presidenti. Është konfirmuar fakti që presidenti nuk respektoi kushtetutën dhe nuk respektoi ligjin, flas për kodin zgjedhor në rastin e hapave të tij për të anulluar ditën e zgjedhjeve. Po ai është bindur për të kundërtën përfaqësuesit e presidencës në komision. Presidenti i Republikës nuk ka shkelur asnjë nen të kushtetutës së Shqipërisë. E para dhe e dyta, natyrisht për të bërë pyetjen, ajo pyetje që ngrihet gjithandej, që cilën pjesë të kushtetutës të Republikës së Shqipërisë ka shkelur presidenti. Socialistët shkojnë dhe mëtej duke u shprehur se Venecia legjitimoi 30 qershorin.
opinioni përfundimtar i Komisionit Venecias është shprehje kuptim plot që asnjë parti nuk duhet bojkotojë zgjedhjet dhe se zgjedhjet janë të vlefshme, sa kohë që çdo partie i mundsohet e drejta për të marrë pjesë në ato zgjedhje. Erdhëm këtu me fakte, me prova objektivisht të pakundërshtueshme që presidenti i Republikës në aktin e tij ka vepruar konform kushtetutës dhe në interes të Shqipërisë. Pavarësisht se mendon se Venecia e dha të drejtë mazhorancës, Balla heziton kur pyetet nëse do të vijohet procedura për shkarkimin e Metës. Në javën të vijim, komisioni i posaçëm duhet përmbylli raportin dhe më pas kuvendi dhe në fund gjykata kushtetuese do të vijojnë me këtë proces. Në mbyllje të takimit, si përfaqësuesit e presidencës, ashtu dhe ata të kuvendit, përfituan nga rasti për të zhvilluar foton e kortezisë me Gianni Bukikion, presidenti të Komisionit Venecias, me sa duket i dëgjuan apelin se duhet dialog mes palëve, çka e tregojnë dhe konsultimet pikërisht në mbyllje të punimeve në shkollën San Giovanni Evangelista këtu në Venecia. Për Radio CNN, Elona Gjylbi. Dhe në përfundim të këtij materiali, Elona Gjylmi, unë të falenderoj për këtë bisedë gjatë ditarit, drejt për drejt nga Venecia. Ndërkohë, kryeministri Edi Rama, pas raportit përfundimtar të Komisionit të Venecias, ju drejtua ndjekësve të tij në Facebook me 3 fotografi ku përcjell përfundimet kryesore të komisionit, të cilat sipas tij vërtetuan akuzat dhe shqetësimet e mazhorancës në lidhje me veprimet e presidentit. 3 përfundime thelbësore të Venecias, të cilat sipas kryeministrit konfirmojnë pa asnjë ekuivok qëndrimin e drejtë të Partisë Socialiste para, gjatë dhe pas zgjedhjeve të 30 qershorit, thot Edi Rama. Socialistët në bashkinë e Durrësit, kryebashkiakja Valbona Sako dhe këshilltarët bashkia kanë debatuar në lidhje me një pikë të rendit të ditës sot, gjë që ka çuar më pas në bojkotimin e mbledhjes nga anëtarët e Këshillit. Debati ka lindur për shkak të një vendimi që këshilltarët duhet mirantonin sot për rikonstruksionin e godinës së bashkisë së Durrësit. Do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë tani në Durrës me korrespondenten tonë Elitiona Doko. Elitiona, mirëmbrëma. Atëherë, si ka ndodhur ky debat midis socialistëve në bashkinë e Durrësit? Atëherë, Arlind, duket se në mungesë të një opozite të vërtet në Këshillin Bashkiak të Bashkisë së Durrësit, duket një përplasje mes palëve brenda të njëjtit lloj në fakt, aty ku në mbledhjen e fundit të zhvilluar pas ditën e sotme, këshilltarët socialistë nuk janë bindur kërkesave të cilat ka parashtruar kryetaria e Bashkisë së Durrësit Valbona Sako. Kjo e fundit ka kërkuar që në pikën 4 të rendit ditës parashikuar ditën e sotme, në të cilën bëhej fjalë të gjitha kursimet e bëra nga prokurorimet e vitit 2019 të kalonin për rikonstruksionin e godinës së bashkisë. Menjëherë pasaj ka qenë kryetari i Këshillit të Qarkut, Alfred Mullaraj, i cili ka marrë fjalën dhe i ka kërkuar kryetares së bashkisë që të mos ketë kërkesa të cilat nuk janë konkrete dhe nuk i përgjigjen situatës aktuale në të cilën ndodhet qyteti, pasi sipas tij situata ose këto investime duhet të shkojnë kryesisht në çerdhe, në kopshte dhe në nevojën për banesat të cilat janë dëmtuar nga tërmeti. Kjo ka çuar në fakt në debatet ashpra mes palëve, qoftë nga ana e kryetares së Bashkisë së Durrësit Valbona Sako, por njëkohësisht edhe kryetarit të Këshillit Bashkiak Ani Durmishi, i cili i ka ndërprerë fjalën pasi sipas tij kjo fundit nuk ka të drejtë vendimarrje në mbledhjet e Këshillit Bashkiak. Kjo situatë në fakt ka tensionuar mes palëve pasi pas fjalës së Mullarajt, kryebashkiakja Valbona Sako ka kërkuar që Mullaraj të shoh punët e tij pasi nuk i përgjigjet detyrës që ai kryen dhe nuk ka dieni mbi situatën e tërmeteve të 21 shtatorit në qytetin Durrësit, që sipas tij në cilësinë e kryetarit të Këshillit të Qarkut, Mullaraj nuk i ka dalë për zot pozicionet të cilet mban. Ndërkohë që debatet kanë vijuar edhe më tej, kur vetë Ani Durmishi në cilësinë e kryetarit të Këshillit Bashkiak i ka ndërprerë fjalën kryebashkiake Sako që sipas tij nuk duhet të ndërhynte dhe nuk duhet të kishte kërkesa pa kaluar fillimisht në mbledhjet e Këshillit ose në mbledhjet e komisionit të Këshillit Bashkiak dhe më pas këto vendime dhe këto kërkesa të shkonin për propozim komisioneve konkrete dhe më pas në mbledhjet e ardhshme të Këshillit Bashkiak. Ndërkohë që debati vijonte me tonet e ashpra mes
Përmishit dhe Sakos, këshilltarët janë bindur urdhrit ose kërkesës së kryetarit Këshillit Bashkiak për të larguar nga salla dhe për ta lënë kryebashkiaken që të vazhdonte të debatonte në fakt në fund të saj me veten. Duket në fakt një pozicionim, duhet thënë, mes palëve, atyre që përfaqësojnë ose që mbështesin ende direktivat e kryebashkiakut Vangjush Dako dhe kryetares aktuale Valbona Sako, një përçarje që ka nisur fillimisht që me marrjen e detyrës kësaj fundit, por që ditët e fundit është finalizuar dhe me dorëheqje të njëpasnjëshme të përfaqësuesve në nivel lokal, kryesisht pjesë e administratës së Bashkisë së Durrësit. Do të shohim në fakt në ditët apo në mbledhjet e ardhshme, në rast se debatet edhe tonet e ashpra do të vijojnë, apo nëse kjo ishte thjesht një moment për të bërë opozitë brenda vetes. Falenderoj për këto informacione, ishim me Elitiona Dokon nga Durrësi. Policia e Vlorës dyshon se djegja e qëllimshme e makinës së kryetarit të Bashkisë Dritan Leli mëngjesin e sejntes mund të ketë ndodhur si kundërpërgjigje ndaj aksionit të prishjeve të ndërtimeve pa leje përgjatë Bregdetit Radhimës. Vetë kryebashkiaku i Vlorës ka deklaruar se nuk ka asnjë konflikt. Djegja e qëllimshme e foristradës që përdore nga kryetari i Bashkisë së Vlorës Dritan Leli ka shtyr policinë të përqendrojë hetimet për gjetjen e autorëve tek përplasjet e banorëve në zonën e Radhimës, ku po zhvillohet një aksion për prishjen e mbi 60 ndërtimeve në breg të detit. Burime pranë drejtorisë së policisë së Vlorës kanë pohuar për aty CNN se dyshimet më të mëdha janë që djegja e makinës së kryebashkiakut të jetë bërë nga persona të cilëve u janë cënuar interesat nga prishjet që po vijojnë në bregdetin e Radhimës. Edhe pse policia ka ngritur dyshime konkrete mbi motivet e kësaj ngjarje, ende nuk ka asnjë emër konkret të dyshuar. Nga deklaratat e dëshmitarëve në zonën ku u doq automjeti, janë parë televizin 2 motora që dyshohet se janë përdorur nga autorët e kësaj zjarrvonje të qëllimshme. Ndërkohë burimet policore pohojnë se vetë kryetari i Bashkisë së Vlorës nuk ka dhënë ndonjë version konkret për djegjen e automjetit që ai përdorte. Nuk di të kem ndonjë mosmarrëveshje që të justifikojë këtë veprim, mësohet të ketë deklaruar kryebashkiaku Leli përpara oficerëve të policisë gjyqësore. Ndërkohë Vlora është qyteti ku janë shënuar më shumë raste të djegjeve të automjeteve dhe që thuajse të gjitha ngjarjet kanë mbetur të pazbardhura. Gjykata e Tiranës ka pushuar hetimin e nisur ndaj 28 protestuesve opozitar të akuzuar për kundërshtim të policisë dhe shkatrim të pronës në protestën e 26 majit. Pushimi i çështjes u kërkua nga vetë prokuroria për shkak se akuzat nuk provoheshin. Gjykata e Tiranës vendosi të pushojë çështjen penale të nisur ndaj 28 personave të proceduar për akte të dhunshme gjatë protestës opozitare të 26 majit 2018. Mes personave të dyshuar, tashmë të zhveshur nga akuzat, ishin edhe ish nëndrejtori i policisë së shtetit Agron Kuliçaj, kryeredaktori i RD Bledi Kasmi, ish kryetari i grupit të PD në Këshillin Bashkiak Kreshnik Çollaku dhe reperi Arkimed Lushaj. Ata u hetuan në gjendje të lirë për më shumë se një vit për kundërshtim të punonjësit të policisë së rendit publik dhe shkatërim të pronës. Çështja u pushua me kërkesë të vetë prokurorisë së kryeqytetit. Pas analizimit të provave të sekuestruara në vendin e ngjarjes, këshyrjes së pamjeve filmike dhe marrjes së deklarimeve, prokurorët vlerësuan se të dyshuarit nuk kishin kryer veprat penale për të cilat akuzoheshin. Protesta opozitare e 26 majit 2018 u shoqërua me momentet forta tensioni që kulmuan tek Ministria e Brendshme. Gjatë orëve të saj u lënduan 3 protestues dhe 11 efektiv policie. Shtyhet më 16 tetor procedura për pikëzimin dhe renditjen e 3 kandidatëve për prokuror të përgjithshëm Olsion Çelaj, Arta Marku dhe Fationa Memçaj. Këshilli i lartë i prokurorisë pritet të diskutonte këtë të premte metodologjinë që do përdorej, por kryetari Gent Ibrahimi tha se ankimimi i kandidatit skualifikuar Lulzim Allushaj në gjykatën administrative është pengesë ligjore. Zgjedhja e prokurorit të përgjithshëm mbahet pengi një procesi gjyqësor në gjykatën administrative. Këshilli i lartë i prokurorisë nuk mundi as sot të përcaktojë metodologjinë për procesin e pikëzimit dhe renditjen e listës për prokurorin e përgjithshëm, deri në një vendim të datës 16 tetor të gjykatës, pas ankimimit të bërë nga avokati i skualifikuar nga gara, Lulzim Allushaj. Jemi në fazë të avancuar të procesit për përzgjedhjen e kandidatëve për prokuror të përgjithshëm. Procesi është zhvilluar për shkak të ankimit të vendimit të Këshillit në lidhje me skualifikimin e një kandidati. Deri në pritje të shqyrtimit të ankimit, Këshilli përgatitet për fillimin e procesit të vlerësimit dhe të pikëzimit dhe kjo metodologji i shërben pikërisht këtij procesi.
Edhe pse metodologjia e votimit të anëtarëve për prokurorin e përgjithshëm s'mund të jetë vendimtar, deri në vendimin e gjykatës administrative, anëtarët e Këshillit të Lartë të Prokurorëve kanë kërkuar ndryshime gjuhësore, por jo thelbësore në mënyrën se si do të kryhet pikëzimi. Në garë për prokuror të përgjithshëm janë 3 prokurorët, Arta Marku, Orsian Çela dhe Fatjona Memçaj. Në këtë mbledhje nuk është marrë në shqyrtim kërkesa e kryeprokurores së krimeve të rënda, Donika Aprela, e cila që prej datës 2 tetor kërkoi emërimin në prokurorinë e përgjithshme pas shkrirjes së institucioneve të vjetra të drejtësisë. Këshilli ka miratuar listën e 12 kandidatëve të pranuar në shkollën e magjistraturës, të cilët do t'i nënshtrohen vetingut. Ligjet e reja në kuadër të cilave vepron Këshilli, por dhe sistemi i drejtësisë në përgjithësi, diktojnë që edhe kandidatët që pranohen për të ndjekur studimet në shkollën e magjistraturës, përpara se të fillojnë studimet, duhet të vetohen nga ana e Këshillit. Ky është një proces që Këshilli e merr shumë seriozisht. Kryesia e Lidhjes Demokratike të Kosovës frenon koalicionin qeverisës me lëvizjen vetëvendosje deri në certifikimin e rezultatit të zgjedhjeve. Vendimi erdhi pas takimit të parë mes kryetarëve Isa Mustafa dhe Albin Kurti, të cilët u dakordsuan paraprakisht për bashkëqeverisje. Kryesia e Lidhjes Demokratike të Kosovës frenon koalicionin qeverisës me lëvizjen vetëvendosje. Partia që drejtohet nga Isa Mustafa kërkon siguri të plotë në hapat e mëtejshëm pas zgjedhjeve të parakohshme të 6 tetorit dhe për këtë ka pezulluar negociatat me forcën politike të Albin Kurtit deri në certifikimin e rezultatit final. Do të presim certifikimin e rezultateve në momentin që kemi atë certifikim, pra rezultatin final. Pavarësisht se kush do të del partia e parë, ne do të respektojmë vullnetin e qytetarëve, vullnetin e votuesve dhe konform këtij rezultati, pastaj, siç thash më parë, do i zhvillojmë edhe negociatat për një koalicion të mundshëm. Ngërçi, siç duket, qëndron tek posti i kryeministrit, për të cilin LDK nuk dëshiron të heqë dorë. Pas takimit të parë negociues mes Kurtit, Mustafës dhe Vjosa Osmanit, palët të rënë dakord që shefi i qeverisë së ardhshme të Kosovës do të jetë nga partia që do të marrë qoftë dhe një vot më tepër. Gjithashtu në bazë të rezultatit final, pra vetëm pas certifikimit nga KQZ, do të bëhet dhe ndarja e ministrive. Kjo mund të zgjasë deri në 1 muaj, pasi aktualisht po rinumrohen rreth 300 vendvotime, ndërsa javën e ardhshme pritet të nisë numërimi i votave me kusht dhe atyre të diasporës. Ndërkohë vetëvendosje dhe LDK kanë pranuar në parim që të mos përfshin antarët e listës serbe për të përmbushur detyrimin kushtetues që një post ministror të drejtohet nga komuniteti serb. Fillimisht ata do të zhvillojnë bisedime me partitë të tjera të këtij komuniteti. Nisma Socialdemokrate nuk pranon rezultatin e zgjedhjeve të 6 tetorit në Kosovë dhe kërkon rinumërimin e të gjitha votave në shkallë vendi. Për të arsyetuar këtë, kryetari Fatmir Limaj është drejtuar antarëve të Komisionit Qendror Zgjedhor me një letër zyrtare. Ai shkruan se koalicioni i tij evidentoi shumë parregullsi dhe shkelje flagrante gjatë zgjedhjeve. Vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për rinumërimin e pjesëshëm e konsideron të pamjaftueshëm për të përmirësuar shtrembërimin e rezultatit dhe dëmin që është shkaktuar subjekteve politike. Me rezultatin aktual, koalicioni Nisma, AKR dhe Partia Demokratike në Kosovë mbesin jashtë parlamentit të ri pasi nuk kalojnë pragun prej 5%. Mirë, shkëputemi për një hapësirë të shkurtër, kthehemi pas pak. Jemi sërish në transmetim të drejt për drejt në Ditari në orës 19 këtu në A2CNN. Ofensiva e ushtrisë turke në veri të Sirisë vijon të shkaktoj viktima, 10 civil janë vrarë dhe është shënuar ndërkohë edhe viktima e parë mes forcave turke. Presidenti amerikan Donald Trump është vetë ofruar që të ndërmjetësojë. Numri i viktimave po rritet ndërsa Turqia vazhdon me ofensivën ushtarake në zonat që kontrollohen nga kurdët në veri të Sirisë. Të paktën 11 civil kanë humbur jetën, mes tyre dhe një fëmijë 5 vjeçar, ndërsa janë vrarë dhe 10 luftëtarë të kurdëve dhe militantëve që luftojnë për krah forcave turke. Gjithashtu Ankaraja ka konfirmuar viktimën e parë mes ushtarëve të saj. Të plagosurit janë të shumt, ashtu si edhe persona që largohen nga shtëpitë e tyre për shkak të bombardimeve. Ofensiva ushtarake nisi të mërkurën dhe ka për qëllim, sipas presidentit Recep Tayyip Erdogan, që të spastrojë zonën veriore të Sirisë nga korridori i terrorit dhe të krijojë një hapësirë të sigurt për të zhvendosur 3.6 milion refugjat.
Republikanët në Kongresin Amerikan kanë njoftuar planin e tyre për të sankcionuar Turqinë, ndërsa presidenti Donald Trump ofroi të kryente rolin e ndërmjetësuesit. Kemi dy opsione, të dërgojmë ushtrinë dhe t'imposhtim të gjithë, ose ta godasim financiarisht Turqinë. Kemi një marrëdhënie shumë të mirë me kurdët, ose ne mund të ndërmjetësojmë. Operacioni burimi i paqes u pasua nga reagimet ashpra nga komuniteti ndërkombëtar. Bashkimi Evropian dhe shumë shtete të tjera i kërkuan Turqisë që të ndalonte aksionin ushtarak. Ey Avrupa Birliği! Por presidenti Erdogan ju përgjigj, duke kërcënuar se do të lejonte një valë të re refugjatësh për në Evropë. Suudi Arabistan aynı. Kolegja Alba Prifti në sjell si çdo javë zhvillimet kryesore dhe lajmet e ndjekura ekskluzivisht nga giganti mediatik CNN. I ndiqni në raportimin në vijim nga zyrat e CNN në Atlanta. Pas një vendimi të marrë nga presidenti turk Erdogan për të sulmuar Sirinë e Veriut, sulmet ajrore filluan të mërkurën. Kjo ndodhi me njëherë pasi presidenti amerikan Donald Trump tha se do tërhiqte forcat amerikane nga Siria. Forcat mbrojtëse kurde ndërkohë thonë se të paktën 8 njerëz janë vrarë që nga fillimi i operacionit ushtarak, të cilën Turqia e cilëson si mënyrë për të çliruar zonën e kufirit nga terroristët e rajonit. Por ky grup është në fakt një grup aleat të Amerikës. Flitet për minoritetin kurd që kanë ndihmuar Amerikën vitet e fundit kur ata luftonin kundra shtetit islamik. Ushtria turke raportoi se qelloi të paktën 180 objektiva vetëm ditën e parë. Mazen qanë për vëllajën e tij të vogël, Murtadën, vetëm 20 vjeç. Zërat e dhimbjes atyre që donin janë mbytur nga himnet e Zis për të larguarit. Ai do të jetojë si hero. Ai është hero. Nëna e Murtadës betohet. Fytyra e saj është mbuluar ashtu siç tradita e kërkon për ata që vajtojnë. Ai është shoku im, nuk është thjesht djali, është miku im. Ishte dita e parë e demonstratave, ashtu si mirat të tjera dhe Mazen ishte ushqyer me status quo, niveli i korrupsionit, mungesa e shërbimeve bazë, papunësia, kryesisht tek brezi i ri. Përgjigjja ishte e shpejtë dhe brutale, e papritur. Murtada u qellua drejt në krahëror. Ai ndorroi jetë këtu, në rrugë. Por do të mbahet mend kështu, për buzëqeshjen e tij, për dashurinë për jetën. Murtada studionte për shkenca politike. Ai ndërronte të ishte oficeri i ushtrisë së Irakut, të shërbente vendit të tij, por vendi i tij nuk i dha kurrë një shans. Ditën tjetër, miqt dhe të huaj protestuan për të. Kur një vdes, 100 zëra tan do të mbeten brorasin ata. Është detyra jonë, thot kushëriri i tij Kasem, të rikthehemi atje ku ai ra. I dëgjoni të shtënat? Për çfarë do të dilja tjetër përveç se të mbroja të drejtat e mia? Kam parë 3 vetë të vriten këtu. Ai thot se janë të gjithë student në universitet dhe punojnë, duke u përpjekur mes punës dhe studimeve. Premtimet e qeverisë për reforma thonë shumë pak për ata që kanë dalë këtu, që betohen se nuk do të pajtohen më me fjalë boshe. Nëna e Murtadës thot se do të vazhdoj punën e lënë mes nga djali i saj. Djemtë e mi do të dalin të gjithë në rrugë. Unë do të dalë, do jem nëna e një martiri dhe do mbledh gjithë nënat e tjera. Ata vodhen zërin e djalit të saj. Ndaj tani, ata që e deshën, do të përdorin fort zërin e tyre. Personi intervistuar në rubrikën që vijon është si shumë të tjerë në Amerikë apo në Evropë. Ata largohen nga vendlindjet e tyre që janë shtërruar në zona lufte, por ka një problem. Ky person nuk është nga Somalia apo një zonë lufte. Është nga Kenya dhe është thirrur se është një refugjat për të përfituar strehim në Evropë. Një hetim ekskluziv nga CNN tregon se si shumë shtetas nga vende që nuk janë zona lufte falsifikojnë pasaportat dhe blejnë statusin si refugjat, ndërkohë që qeveritarët në vendet e tyre nuk i ndalojnë ata. Po sa keq kanë vajtur punët. Kombet e Bashkuara kanë pohuar se të paktën 40.000 banorë nga Kenya u regjistruan si refugjat dhe se shumica e tyre janë tashmë të zhvendosur në Evropë dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për më shumë mbi këtë fenomen, le të ndjekim kronikën nga kolegu David McKenzie. Ai thot se faji e solli këtu. Na fton në apartamentin e tij në Nairobi për të na treguar jetën e tij.
Këto janë përpjekjet e tua për t'u bërë Kenian përsëri. Certifikata e lindjes. Në nënshtratin e Omarit dhe në telefonin e tij ka prova për identitetin e tij të dyfisht. Kenian nga lindja, refugjat somalez nga zgjedhja. Do më thënë je refugjat i rem. Po, jam refugjat i rem. E dija që ishte gabuar të iqesh si refugjat, por isha i uritur dhe kisha nevojë për edukim. Doja të ndihmoja veten. Sharif thot se e dëgjoi nga një miku i tij se mund të merrë ushqim falas dhe edukim në një kamp refugjatësh si Dadaab. Kështu, gjatë një periudhe të vështirë në 2009 ai udhëtoi në veri, nga shtëpia e tij drejt Bregdetit kenian. Kur arrite në Dadaab, të bën shumë pyetje? Nuk më morën në pyetje. Nëse do ta kishin bërë, do t'i kisha thënë se nga vija. Më pyetën thjesht për moshën, madje ata i plotësuan formularet për mua. Ai nuk i shkelur kurrë në Somali, por i deshën vetëm pak minuta për të bërë refugjat somalez. Sipas shifrave zyrtare janë rreth 40.000 të tillë, 40.000 kenianë si Sharif, të regjistruar si refugjat në atë çka Kombet e Bashkuara dhe qeveria keniane i etiketojnë të regjistruar të dyfisht. Problemi doli në dritë kur qeveria keniane njoftoi se do të mbyll kampin dhe nisi të riadhetësojë refugjatët në Somali. Kur Kenia tha se do t'i mbyll këto kampe, pse shkaktoi panik kjo gjë tek refugjatët e rem? Sepse nuk do të kishin më statusin e kenianit dhe nuk i përkisnin më Somalis, ndaj praktikisht ata mbetën pa kombësi. Dhe padyshim nuk merrin dot më asnjë shërbim që merrnin qytetarët kenian. Mohamed Dahia është antar i parlamentit që përfaqëson Dadaab. Ai thotë se qeveria e tij duhet të bëjë më shumë për të riregjistruar mira refugjat të rem, ende pjesë të sistemit, në mënyrë që ata të kërkojnë të kenë identitet kenian. Kemi gjetur shumë kenian që rrin pranë kampit të refugjatëve që kanë udhëtuar për të bërë refugjat të rem. E po, janë njerëz që kanë parë mundësinë për të emigruar në atë kohë. Për të emigruar drejt Shteteve të Bashkuara, drejt SBA-ve dhe çdo vendi tjetër në perëndim. Dhe kështu ndodhi. Ne gjurmuam disa kenian që kërkonin jo thjesht të regjistroheshin, por të risistemoheshin si refugjat në Europë, Kanada dhe Shtetet e Bashkuara. Të gjithë refuzojnë të dalin në kamera. Kam frikë për statusin e tyre, por njëri pranoi, pas zbuluar identitetin e tij. Tani një qytetar amerikan, familja e tij nga Kenia u sistemua në Shtetet e Bashkuara, kur ai ishte ende fëmijë në fillim të viteve 90. Ne ndoqëm ëndrrën amerikane, kemi shkuar në shkollë, jemi diplomuar. Risistemimi është një mundësi që ata e njohin njësoj si të fitosh një llotari. Por çfarë ndodhi me ata njerëz që kanë jetuar vërtet atje, që janë somalez? Më vjen vërtet keq për ta, por nuk ndihem fajtor, sepse ne shfrytzuam mundësinë që ishte para nesh. Kenianët që janë regjistruar si refugjat, ka një numër të lartë të atyre që janë risistemuar në vendet të tilla si Shtetet e Bashkuara. Nuk kanë frikë se do ta marrin statusin e refugjatit të jashtëligjshëm? Nuk jam në dijenit e asnjë keniani që është risistemuar si refugjat. Ju a them këtë sepse programi i risistemimit realizohet përmes verifikimeve dhe kontrolleve të ndryshme, sipas sistemit ton. Qeveria keniane refuzoi kërkesat e përsëritura për një intervistë përpara kamerës, por një zyrtar e pranoi se risistemimi ka ndodhur. Është për të ardhur keq. Ata autoroj që nga të mirat që mund të përfitonin ato vende, shfrytzuan mundësinë për të risistemuar dhe morën në mirëbesim statusin e refugjatit. Nuk mendoj se kjo do të ndodhë përsëri. Por kjo nuk i ka ndalur disa që të blejnë mënyra të tjera. Sa e pagove? Për letrat $300. Mendon se do të paguash akoma? Po, ai më tha $12.000 amerikan për person. $12.000 për person? Dhe çfarë do të sigurojnë aq para? Rrugën drejt SBA-s. Ky kenian, identitetin e të cilit po e ruajmë, thotë se disa muaj më parë u lidh me një ndërmjetësues që i premtoi atij dhe vëllait të tij se do t'i çonte në SBA. Do me thënë ai i plotsoi letrat për ju? Po. Pe gjë se çfarë shkroi? Jo, unë thjesht firmosa. Çfarë do të thotë për ty kjo? Do të thotë gjithçka, që ka korrupsion, që njerëzit bëjnë gjithçka për para. Dhe për refugjatët naiv, ato më vulnerabël, ata më në nevojë, shansi për një jetë më të mirë e bën gjithçka më të vështirë.
Konferenca vjetore e Bankës së Shqipërisë është fokusuar tek ecuria e ekonomisë sonë dhe sfidat për zhvillimin e saj, siç janë edhe kreditimi. Për presidentin e vendit Ilir Meta, bankat nuk po kreditojnë për shkak të korrupsionit dhe dobësisë së sistemit gjyqësor. Problemet dhe sfidat e ekonomisë shqiptare në një kohë ku ritmet e rritjes janë ngadalësuar ndjeshëm, janë diskutuar në konferencën vjetore të Bankës së Shqipërisë në bashkëpunim me Shkollën Ekonomike dhe Shkencave Politike të Londrës. Drejtuesit e mazhorancës ja kanë faturuar rënjën e ekonomisë situatës në sektorin energjetik, duke hedhur poshtë ndikimin e ngadalësimit të reformave, vënë në dukje pak ditë më parë nga Banka Botërore. Ne, në sektorin energjetik dhe për një porcion jo të vogël të rritjes ekonomike, ne i dedikohemi energjisë motit. Unë mendoj që konsolidimi fiskal është vazhdon të jetë shumë i rëndësishëm, nuk mund të relaksohemi. Reforma në drejtësi e pa tjetër sushme. Nuk kam nevojë fare ta debatoj, praktikisht do t'i ndroj faqen drejtësisë, por do ta ndihmoj shumë zhvillimin ekonomik. Ndërsa presidenti i vendit Ilir Meta u ndal tek kreditimi i dobët, që sipas tij është rrjedhoje korrupsionit dhe një sistemi të dobët gjyqësor. Bankat e Shqipërisë kanë efektivitet shumë të ulët në ekonomi. Ato japin kredi një përqindje shumë të ulët nga depozitat që disponojnë. Një nga arsyet pse bankat kanë frenuar kreditimi në Shqipëri lidhet me dobësitë në sundimin e ligjit. Për këtë arsye, një kthim dhe forcim në shinat e ligjshmërisë dhe të forcimit të shtetit të së drejtës, të funksionimit të plot, të shpejt e të besueshëm të gjyqësorit, si dhe lufta konkrete ndaj korrupsionit, do sillte indikim tejet pozitiv. Konferenca u fokusua edhe tek luhatjet e vazhdueshme me të cilat po përballet industria bankare, si pasojë elementeve të ristrukturimit të bankave, ndryshimeve teknologjike, zhvillimeve rregullatore dhe kontekstit të politikës monetare. Ndërkohë pas konferencës vjetore, guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Seiko ka dhënë një intervistë ekskluzive për A2 Business të Aurora Sulçës, ku shpjegon kreditimin anemik nga bankat, gjendjen e biznesit dhe ngadalësimin e ekonomisë. Seiko ka folur për herë të parë edhe për Schengenin ballkanik. Ka ndikuar në një kreditim anemik ose të moderuar, siç e shprehim ne, të ekonomisë gjatë viteve të fundit. Këta faktorë lidhen si me ekonominë e brendshme, ashtu dhe me sistemin financiar ndërkombëtar dhe me efektet që ky sistem ka pasur nëpërmjet filialeve në tregun financiar shqiptar. Kreditimi i ekonomisë shqiptare është goditur nga një normë negative kredive me probleme, e cila i ka trembur bankat në thojza kundrejt një kreditimi më proaktiv gjatë këtyre viteve. Kjo ka bërë që neve të adresoheshim seriozisht i problemi dhe të bënim një plan masash, i cili e ka ulur kredin me probleme nga niveli 25% në niveli 11% dhe ne parashikojmë që do të ulet dhe më tej. Dy element kryesor të cilat rreziku të cilat kanë ndikuar negativisht në rritjen ekonomike të këtij viti, që është ulja e eksportit të energjisë elektrike dhe përkeqësimi i situatës në Eurozonë, i reflektuar nga shumë drejtime në ekonominë shqiptare. Ne do duhet që të vazhdojmë me ecurinë e reformave strukturore pa ndalur, duke qenë të fokusuar në ekonominë tonë. Ne duhet bëjmë maksimumin, duhet vazhdoj lufta kundër informalitetit e kthyer në një reformë serioze. Duhet përmirësojmë të ardhurat, duhet patjetër që të ulim nivelin e borxhit. Nëpërmjet këtyre reformave strukturore ne do bëhemi më serioz si vend për të tërhequr investimet e huaja, të cilat sigurisht do ndikonin pozitivisht në rritjen ekonomike, në rritjen e investimeve dhe në rritjen e kreditimit. Mirë, do të flasim për sportin tani. Pas rreth një ore, Shqipëria do të luajë kundër Turqisë për eliminatoret e Europiane 2020. Kam në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin Erald Kodeli për të biseduar në lidhje me ekipin tonë përfaqësues. Erald, përshëndes, mirëmbrëma. Ta nisim me domethënien e kësaj ndeshje. Çfarë rëndësie ka kjo sfidë për ekipin tonë kombëtar? Është një sfidë jetike për këtë edicion të Euro 2020, për shpresat e Shqipërisë dhe ndoshta për ato pak shanse për të kualifikuar, por mbi të gjitha 11 tetori është një datë shumë simbolike, sepse në 11 tetor 2015 Shqipëria fitoi në Armeni dhe aty siguroi kualifikimin e parë në histori në një event madhor siç ishte Euro 2016. Shpresohet që edhe ky 11 tetor i sotëm në distancën e 4 viteve të jetë i mbar, Shqipëria të marrë një rezultat pozitiv. Fitoria do të na mbante në garë për të kualifikuar, për të shpresuar një bilet drejt Euro 2020, por edhe barazimi do të ishte një rezultat mjaft i mirë, sepse një tjetër objektiv i kombëtares shqiptare është që në këtë grup kaq të vështirë kualifikues
të paktën të renditet në vendin e tretë, aty ku duelojmë me Islandën, kundërshtar të cilët i mundëm një muaj më përpara dhe mund të përfitojmë nga fakti se ata tashmë do të luajnë ndaj Francës. Ndërkohë, Erald, çfarë formacioni do të hedhë në fushë Direja sot kundër Turqisë? Formacioni është pak a shumë ai që ne këtu në A2 CNN e kemi anoncuar prej ditës së hënë, kishte vetëm një dilemë, cili do të ishte zvendësuesi Elseid Hysajt, kapitenit Kuqezi i cili u dëmtua, pësoj ato dëmtim horror ndaj Napolit dhe u detyrua ta humbiste këtë ndeshje. Mendoj se në formacionin titullar në krahun e djathtë në vend të Hysajt do të aktivizojë Odise Roshi, por edhe gjendja mes fushorit Fierak, i njohur ndryshe si Raketa, nuk ka qenë më e mira, ka shqetësuar gjendja e tij për arsye fizike dhe në këtë mënyrë trajneri Edi Reja ka zgjedhur që në krahun e djathtë në vend të Hysajt të aktivizojë një lojtar me tipare më mbrojtëse siç është Frederik Veseli. Thomas Rakosha do të jetë në port, mbrojtja do të përbëhet nga Dermaku, Ismaili dhe Gjimshiti, një treshe që duket e kthyer zakonshme tani. Në krahun e majt të skemës 3-5-2 do të jetë Ermir Lenjani, ndërkohë që qendra e mesfushës konfirmohet ajo që spikati në fitore ndaj Islandës me Kejdi Baren, me Gjasulën dhe Ledian Memushaj. Në sulm Manaj do të jetë përkrahas Sokol Cikalleshit. Skuadra fituese nuk ndryshohet, trajneri Reja bëri vetëm një ndryshim të detyruar dhe shpresohet që kjo Shqipëri do të marrë sërish një tjetër rezultat pozitiv. Erald, në lidhje me ndeshjen e sotme është folur, spekuluar më herët se nuk do të lejoheshin të paraqiteshin simbolet tona kombëtare pra të Shqipërisë nga tifozët që do të jenë atje në stadium. Si qëndron e vërteta? Ishin disa informacione të gabuara, të cilat shkaktuan jo pak përshtyellim këtu në Shqipëri, mes tifozëve dhe mes atyre tifozëve të cilët kanë udhëtuar deri në Stamboll për të qenë në mbështetje të kombëtares shqiptare. Nuk bëhet fjalë për mos lejimin e flamujve apo të simboleve kombëtare kuqezi, përkundrazi, ato do të jenë të vetmet që do të lejohen në stadium, nuk do të lejohen banerat e tifogrupeve, siç është për shembull tifogrupi Tifozat Kuqezi apo edhe Ilirian Elit, të cilët do të jenë të pranishëm në stadium. Gjithashtu nuk do të lejohen edhe bluza me fytyra me logot e tipit autoktonus. Këto janë të ndaluara nga ligji i sportit në Turqi. Tifozët gjithashtu janë detyruar që të shkojnë në stadium afro 3 orë përpara startit të ndeshjes, sepse në tribunat ku ata do të jenë të pranishëm, në pikat e hyrjes kontrollet do të ishin mjaft të repta, pritet të jenë 2500 tifoz shqiptar zyrtarisht, përsa i takon numrit të biletave të cilat sipas rregullores FIFA-s dhe UEFA-s i akordojnë Federatës Shqiptare të Futbollit, por pritet jenë edhe më shumë në stadiumin 50.000 vëndësh i cili do të jetë i mbushur me kapacitet plot, duke llogaritur se në Turqi jetojnë edhe miliona shqiptar. Erald Kodheli, unë të falenderoj për këtë bisedë dhe këto informacione që përcolla. Kryeministri i Etiopis fitoi Nobelin për paqen. Abiy Ahmed Ali u vlerësua për punën e tij në arritjen e marrëveshjes së paqes me Eritrean që i dha fund luftës disa vjeçare mes të dy vendeve. Nobeli i paqes i këtij viti shkoi për kryeministrin e Etiopis Abiy Ahmed Ali. Ai u vlerësua për punën e bërë për t'i dhënë fund luftës me Eritren. Dy vendet ishin të përfshira prej 2 dekadash në një konflikt për kufit që shkaktoi rreth 70.000 viktima mes popullsisë civile. Përplasja nisi në 1998, pasi Eritrea fitoi pavarësinë nga Etiopia. Që prej ardhjes në pushtet në vitin 2018, Ahmed Ali ndërmori një sër reformash që liberalizuan Etiopin, liroi mira disident nga burgjet dhe më e rëndësishmja, nënshkroi marrëveshjen e paqes me Eritren. Ka mbështetur rolin e gruas në politik dhe gjysma e kabinetit të tij përbëhet nga gjinia femërore. Ethiopian Prime Minister Abiy Ahmed Ali. Teksa njoftoi çmimin, Akademia vlerësoi përpjekjet e tij për vendosjen e paqes dhe bashkëpunimin ndërkombëtar. Ahmed Ali është laureati i 100 i Nobelit për paqen. Në garën e këtij viti ishin 301 kandidat, mes të cilëve organizata dhe individ. Mirë, nga Tanja Porja do të mësojmë tani se si do të jetë moti për fundjavën.
Mirëmbrëma të nderuar shikues të A2 CNN, le të njihemi kush e modi që na sjell kjo fundjavë, e cila në fakt paraqitet kryesisht e kthjellët në të gjithë territorin shqiptar. Megjithatë, gjatë orëve të pasdites, si të shtunën dhe të dielën, do të shfaqen vranësira lokale kjo kryesisht në zonat malore të territorit shqiptar, ku nuk do të mungojnë dhe ndonjë rreshje e izoluar shiu dhe më së shumti në zonat juglindore të Shqipërisë. Për sa i përket vlerave termike, vijojnë rritja e temperaturave si në mëngjes dhe në mesditë edhe gjatë ditëve të fundjavës, duke bërë që vlera minimale të ngjitet në 8 gradë Celsius, kjo kryesisht në zonat lindore, ndërkohë gjatë mesditës kemi maksimume prej 28 apo 29 gradë Celsius, kjo në ulëtërsinë perëndimore. Nuk përjashtohet mundësia që gjatë fundjavës të ngjitemi dhe në maksimumin prej 30 gradë Celsius. Çfarë do të ndodhë në kontinent? Gjatë kësaj fundjavë në kontinentin evropian do të kemi mot kryesisht të kthjellët, kjo në zonat jugore dhe pjesën më të madhe të Europës, qendra dhe lindja, por vijojnë brigjet perëndimore të jenë në kushte temperaturave të shpeshta, të cilat do të gjenerojnë stuhi të forta ajere, por edhe rrebeshe të konsiderueshme shiu, kjo në brigjet perëndimore. Më pak vranësira dhe rreshje kemi në skajin verior të kontinentit. Për sa i përket temperaturave, gjatë fundjavës do të vijojë rritje e temperaturave kjo në zonat të jugore, ku pritet që maksimumi të qëndrojë mbi 30 gradë Celsius, por do të ulen lehtë temperaturat pikërisht në brigjet perëndimore të kontinentit, aty ku do të kemi dhe lokalizimin e stuhive të fundjavës. Ky është parashikimi i motit për këtë fundjavë këtu në A2 CNN. Bashkë mirupafshim. Mirë, me këto informacione kemi mbritur në fund të ditarit orës 19. Ju kujtoj të klikoni në faqen tonë a2cnn.com, aty do të gjeni zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë natë e mirë. Unë jam Arlin Disa, ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.